Qytetari Agroni më herët, subvencionet në bujqësi është tema që do diskutohet tash në vazhdim. Drejtori Ramadani, kolegu jon, është në Ferizaj, i cili do të bisedojë me drejtorin e bujqësisë në Ferizaj. Sigurisht marrim vesh më shumë informacione për atë se sa po investohet në bujqësi, edhe sigurisht nuk e di si është mandej bashkëpunimi edhe me nivelin qendror në mënyrë që vërtet aty ku duhet në ato adresa të duhen atë shkojnë sa më shumë investime në mënyrë që të fuqizohen ata fermer, edhe mandej thjesht përfitues të jetë secili deri tek qytetari që konsumon ato produkte që mund të jenë shumë më natyrale dhe më organike. Po drejtor, përshëndetje. Mirëmëngjes nga Feriza i Prasi Stat dhe ju do të jemi në një bashkëbisedim me drejtorin e bujqësisë në komunën e Feriza i Burim Bajramin rreth aktivitetet që zhvillon kjo drejtori e sidomos rreth asaj siç e thatë edhe ju dhe potencuat rreth subvencioneve të cilat po jep kjo drejtori për bujqit në komunën e Feriza. Drejtor, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi drejtorin për ty, mirëmëngjesi edhe për udhëhecit e programit mëngjesit të Radio Televizionit Kosovës dhe një falënderim i veçantë për ta që shprehin interesin të vazhdueshëm për aktivitetet e drejtorisë sonë dhe për aktivitetet e komunës sonë. Drejtor, fillimisht, a ka një ditë më të mirë se për ta filluar ditëlindjen tënde në paraqitje në RTK? Pra keni ditëlindjen urime. Faleminderit shumë për urimin dhe vlerësoj maksimal drejtorin për ty dhe për udhëhecit e programit. Normalisht jemi munduar që gjatë tyre viteve të udhëheqës sonë të drejtorisë e bujqësisë të zhvillojmë aktivitetet vazhdueshme të cilat kanë qenë shtytëse, motivuese për fermerët e komunës sonë që ata të rrisin si përfaqës të punushme të tokës të tyre dhe jemi munduar që t'jemi për ball dhe në krah me të gjithë fermerët e komunës së Ferizajt. Kove të fundit dietë nëse nuk gaboj nuk ka pak ditë që keni bërë do të ndarjen e mekanizmave bujqësor për bujqit e komunës së Ferizajt. Ka qenë kënaqësi e veçantë që kemi shpërndarë 173 pajisje bujqësore dhe i kemi shpërndarë në mënyrë të organizuar dhe gjithë fermerët kanë qenë pjesëmarrës në atë aktivitet dhe është kënaqësi e veçantë që të shohësh bashkëbisedimin e fermerëve bashkë me zyrtarët e drejtorisë po dhe mes vete dhe kënaqësinë që ata kanë ndjerë bashkë me neve gjatë përfitimit të këtyre pajisjeve. Kanë qenë 173 pajisje të reja të cilat në bashkëpunim me fermerët e komunës sonë dhe duke marrë për bazë kërkesat e fermerëve, i kemi shpërndarë javën e kaluar dhe po aq pajisje pritet që shpërndajmë edhe gjatë vjeshtës në momentin kur përfundojmë procedurat e nënshkrimit të kontratave dhe thirrjes publike që do ta bëjmë ne për aplikim dhe kjo përbën një bazë të mirë dhe një vullnet edhe për mua si drejtor, edhe për zyrtarët e drejtorisë sonë që të arrisim aktivitetin, të arrisim mbështetjen për këta fermerë që në të vërtetë janë shumë të interesuar që të rritin sipërfaqes të tyre të punueshme të tokës. Sa ka nevojë do thotë fermeri për mbështetje, jo vetëm nga institucionet lokale, por edhe ato qendrore? Ka jashtëzakonisht shumë mbështetje duke marrë për bazë do më thonë importet e produkteve bujqësore që vinë nga vendet e rajonit dhe një invazion të madh të furnizimit të tregut të Kosovës me këto produkte. E vetëm jam njërë që këta fermerë të mbjetojnë janë investimet që i bëjmë ne si drejtori dhe investimet e nivellit që ndrorë përkasish Ministrisë e Bujqësisë, Spitalisë dhe Zhvillimit Rural dhe është vetëm jam njërë që ata të mbojnë gjallë aktivitetin dhe të punojnë si përfaqët e punushme të tokës mrena komunës sonë, por edhe mrena teritorit Republikës dhe ne jemi 100% të angazhuar që të mos lejojmë që asnjë prej fermerve të largohet nga vendi dhe për shkak të neglizhencës tonë apo mos punës sonë nuk do të kenë arsye që ata ta braktisin këtë veprimtari. Jemi për krah tyre vazhdimisht duke ofruar mekanizim të ri bujqësor, duke ofruar dhoma aftose për pemtar dhe perimtar të e komunës e Ferizajt, më pastaj rëndësit veçanti kemi kushtuar edhe bletaris dhe zhvillimit të këti sektori në përviset malore të komunës e Ferizajt, duke ju mundësuar që zhvillojnë ata aktivitetin pa pengesa dhe pa pos ndoj frikë se do të dëmtohen nga kofshët e egra, si vjetë po sigurojmë 20 pajise për rrethimin e bletishtëve të tyre dhe këto pajisje do të sigurojnë bletishtet e tyre që të mos dëmtohen nga ari, sepse ka një sistem të elektricitetit
i cili i repelon arin nuk afruan nga dëbetishtë, sepse në të kaluarën kemi posë domet jashtë zakonshme nuk të obligtishtë nga kofshtë e egra cilat janë të mbrojtura me leshë për të mos uvrash. Lektor, dihet se më herë të kemi bërë edhe si temë që do thëtë këtë vit ka më pak buxhetë sa i përket subvencioneve dhe për këtë ka reaguar edhe opozita në Ferizaj, duke thënë se është dashur që më shumë, edhe pse është gjithmonë kanë votuar, por është dashur më shumë të ketë subvencione për kuqit. Është bërë një analizë e gabuar nga ona opozitës, meqense është detyrë e tyre që të analizojnë punën dhe aktivitetin tonë. Në vitin e kaluar, si komunë e Ferizajt, kemi paraport të investojmë në kategorinë e subvencioneve 1.300.000 euro dhe nga ato 1.300.000, 500.000 euro janë kanë qenë të ndora për drejtorinë e bujqësisë. Ndërso, nga niveli qendror, normalisht ata e kanë fuqinë vendimtare që të restriktojnë me një farë mënyre sasinë e subvencioneve të gjitha komunave, dhe këtë vit komunës e Ferizajt ju kanë dhënë vetëm 930.000 euro nga kategoria e subvencioneve dhe nga këto 930.000 euro, neve i kemi si drejtori e bujqësisë 400.000 euro. Që shikuar në vlerën e vitit e kaluar, është niveli njëjt i investimeve nga ona e komunës së Ferizajt përkatësisht drejtorisë së bujqësisë, mirë po ata e kanë bërë si temë dhe normalisht e opozita... Ka pasur mundësi që ndoshta një pjesë e subvencioneve dedikuar diku tjetër të kalojnë në bujqësi. Do të jetë për shkak të zhvillimit se thatë të mos të lejojnë që bujqit të ndërprejnë këtë punë apo. Realisht ne kemi rritur kategorinë e modrave dhe shërbimeve dhe investimeve kapitale dhe buxheti total i drejtorisë së bujqësisë nuk dallon nga viti i kaluar, sepse është rreth 2 milion euro. Dhe si vjet normalisht duke i parë nevojat edhe drejtorisë kulturës dhe drejtorisë shëndetësisë, por edhe zyrës kryetarit, normalisht nuk ka mund, është ka qenë maksimumi i mundshëm i ndarjes së subvencioneve në drejtorinë e bujqësisë dhe ne jemi të kënaqur me këtë nivel të mjeteve financiare të cilën e ka ndarë normalisht kryetari i komunës dhe me këto mjete neve po i shfrytëzojmë racionalisht dhe gjitha projektet që kanë qenë të implementuara vitin e kaluar dhe viteve të kaluara do të implementohen dhe si vjet me përjashtim të furnizimit me pleh artificial azotik, të cilin furnizim tashmë 2 vite me radhë e pagun Ministria e Bujqësisë, Pyetarisë dhe Zhvillimit Rural dhe fermerët e komunës së Ferizajt nuk do të ndjejnë asnjë mungesë të investimeve nga drejtoria e bujqësisë në të mirë të tyre, duke përfshirë mekanizimin bujqësor, dhomathëtose, pajisjet për bletë, shtrimin e rrugëve tora me zhavor, hapjen e kanaleve kulluese, masnjëherë projekte që janë të veçanta dhe nuk janë implementuar asnjëherë. Mrena Republikës Kosovës është ndërtimi i hipodrumit dhe sillosve për ruajtjen e grurit, të cilat përbëjnë gomën e gjerë të investimeve të drejtorisë së bujqësisë me të vetmin qëllim që këta fermerë që janë të komunës së Ferizajt ta kenë një përkrohje të fortë të drejtorisë sonë dhe të kryetarit të komunës që të zhvillojnë aktivitetin lehtësim dhe të mos kenë pengesa në lidhje me zhvillimin e këtyre aktiviteteve. Lektor, nëse nuk gaboj, është duke u bërë aplikimi për subvencione që jep Ministria e Bujqësisë, do thotë jemi të përgatitur sepse kemi pasur disa herë vonesa, pastaj aplikuesit nuk kanë ditur si të punojnë dhe sa po bëhet që të bëhet edhe zhvillimi në për pjesët rurale të komunës Ferizajt. Po, Ministria e Bujqësisë normalisht si gjithmonë e gjen një moment të caktuar dhe pa paralajmërim tonin. Në ora 16 marrim emailin se nesër do të fillon aplikimi për subvencione, pa rifreskuar njohuritë tona për aplikim, thot nuk ka ndryshime në aplikim, por do të filloni nesër dhe kjo aplikim zgjat 30 ditë kalendarike. Ne normalisht të njëjtën ditë kemi marrë masa dhe jemi organizuar që të presim një urdhënitoze fermerët e komunës së Ferizajt dhe t'ju mundësojmë atyre që të kryjnë aplikimin. Në këtë proces jam i implikuar dhe unë drejt për drejt si drejtori i bujqësisë duke pranuar aplikacionet dhe duke kryer gjithë procesin, duke filluar nga digitalizimi dhe procedurat tjera që janë të fermerëve për aplikim për subvencione në Ministrinë e Bujqësisë dhe jemi 7 zyrtarë tashmë që jemi në program të pranimit të aplikimit të këtyre fermerëve dhe 2 zyrtarë të tjerë janë në menaxhim të
të situatës me fermer, duke u përgjigjur për telefonata dhe duke bërë një rend saktuar që mos krijohen të lëvizje dhe mos ketë pritje të gjata të fermerve të komunës sonë. Dhe për momentin ky proces po shkon mirë, normalisht dhe jemi shumë të kënaqur me punën që po bëjmë ne si drejtori dhe deri në fund të afatit të përcaktuar nga ana e Ministrisë së Bujqësisë, ne planifikojmë që të përfundojmë gjitha aplikimet dhe t'ju mundësojmë fermerëve tonë që të gëzojnë beneficionet që tashmë po i shpërndon Ministria e Bujqësisë dhe për të cilën jam mirë njohësuar dhe fermerët e komunës së Ferizajt. Normalisht e përmend zonat rurale kanë pas një veçanti dhe një rëndësi të veçantë nga ana e investimeve tona, duke synuar që këto zonat mos braktisen nga ana e qytetarëve të cilët mirën me aktivitetin e bujqësisë dhe ne në çdo aplikacion, në çdo thirrje për aplikim ju kemi dhënë përparësi që ata të jenë përfitues të parë në krahasim me zonat që janë pak më të banueshme dhe me zonat që janë pak më të zhvilluara mbrana territorit të komunës sonë. I përmenda sistemin e mbrojtjes së bletishteve nga arinjtë, që ka një përparësi të madhe zhvillimi i kësaj veprimtarie në zonat malore kur dihet se ata janë të mbushura me lule dhe me produktet që ofron mali për këto bletishte dhe gjitha aktivitetet tona këto zona do të kenë përparësi dhe do të mbështeten nga ana e drejtorisë. Petar, po shohim qenën Ndacak. Si është funa me qenën të Ndacak? Sepse bjen në domenin tuaj. Po, normalisht që kemi zhvilluar aktivitetin për trajtimin e qenëve në Ndacak përmes metodës së KSVL-s, do të thonë kapje, sterilizim, vaksinim dhe lëshim në vendin e marrjes. Dhe ky numër i qenëve në Ndacak është problematik në gjithë Republikën e Kosovës. Ne kemi ndërtuar një qendër të trajtimit të qenëve në Ndacak, për cilën nuk kemi mundur ta funksionalizojmë për shkak të ndryshimit të udhëzimit administrativ që ka nxjerrë Ministria e Bujqësisë, duke mos lejuar që ndërtohen qendrat përkohshme, por të ndërtohen strehimore të veçanta dhe jemi në fazën e fillimit të punimeve për të adoptuar pjesën e veçantë të strehimorës për trajtim të qenëve në Ndacak dhe posa të përfundojmë punimin, ne do të nisojmë edhe procedurën e provurimit që trajtojmë prapë qenën Ndacak, sepse dallimin mes qendrës së përkohshme dhe strehimorës është në kozgjatin e qëndrimit të qenëve në Ndacak në atu, kur strehimorët do duhet të qëndrojnë 15 deri 20 ditë. Në këto qendra të përkohshme të trajtimit të qenëve në Ndacak, qëndrimi i kozhëve në Ndacak është 3 deri në 7 ditë. Ky është dallimi i veçantë në të cilin duhet ju krijojmë kushte qenëve të cilët i morëm nga rruga dhe të bëjmë thirrje normalisht edhe përmes televizioneve lokale dhe mediumeve nacionale që të mos braktisën qenët me pronarë, sepse ky është problemi i vazhdueshëm që na përcjell neve, sepse hasim qenë 50-60 kg në mes të sheshit dhe ata nuk janë qenë Ndacak, po janë qenë që dikur kanë pas një pronarë dhe pronarët e papërgjeshëm i kanë hodhë qenë në rrugë dhe janë bërë pjesë e problematike së qytetarëve të komunës sonë dhe problematike vetë drejtorisë. E ta shkurtimisht, jemi gati për mbjelljet pranverore? Po, në shumicën e territorit të komunës sonë, fermerët vesh kanë filluar pregaditjen agroteknike dhe në pjesë caktuar të territorit kemi probleme me vëshimet të vogla, ku qëndron ende ujë, po për ata kemi bërë projektin për hapjen e kanale okulluese dhe po besoj që në këtë kohë do të fillojnë edhe mbjellje pranverore dhe shihet një interesim jashtëzakonshëm i fermerëve që të mbjellin sipërfaqet tona të punushme të tokës në komunën e Ferizajt. Petar, faleminderit edhe njëherë për këtë bashkëbisedim dhe njëherë urime ditëlindja dhe ta gëzoni me shëndet. Faleminderit shumë juve dhe pjesëtarëve në studio për interesimin e vazhdueshëm që keni për punën e drejtorisë së bujqësisë. Faleminderit shumë edhe njëherë. Pra kjo ishte biseda që zhvillua me drejtorin e bujqësisë në komunën e Ferizajt, Burim Bajramin, rreth aktiviteteve që zhvillon kjo drejtori e sidomos për subvencionin e bujqëve në komunën e Ferizajt. Studio. Po drejtori. Faleminderit.